Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë MCN Ekonomi. Me shumë gjasë duke nisur nga viti 2025, taksat për shqiptarë do të jenë shumë të ndryshme nga ato që njohim sot, qoftë i përket bizneseve apo edhe individëve. Ndryshimi më i dukshëm ka të bëjë me faktin se qeveria ka vendosur të heqë çdo përjashtim nga TVSH-ja, ndërkohë që ndryshimi më i rëndësishëm ka të bëjë me individët. Çdo kush që ka të ardhura më të larta se 100.000 lekë do të jetë detyruar të deklarojë ato tek tatimet. Çfarë pritet që të prodhojnë këto ndryshime? Do të diskutojmë sot me të ftuarit tan, kam profesorin Elvin Meka, profesor kënaqësi që të kam studio. Sergjë. Gjithashtu edhe ekspertin kontabël zotin Altin Sulejmani, kënaqësi që ju kam studio zotin. Përshëndetje, kënaqësi. Zotin Sulejmani, për ta nisur së bashku, ndryshimi duke do të prek shumicën e shqiptarëve. Çdo individ që paguhet mbi 100.000 lekë do të jetë i detyruar që të depozitojë tek tatimet deklaratën e të ardhurave personale. Sa është aktualisht numri i individëve që e bëjnë këtë vetë deklarim dhe çfarë ndodh më pas sa do të shtohet ky numër? Aktualisht janë rreth 24.000 subjekte të cilët e kanë kaluar, domethënë limitin e vjetër që janë 2 milion lekë treja. Por me ndryshimin e ri, domethënë ku niveli pagës bazë, e cila do të bëj objekt, do e bëj subjektin objekt deklarimi është 100.000 lekë treja, pritet që të jetë diku ke 74.000 individ. Gjithashtu kemi edhe rreth 50.000-49.000 të dypunësuar, të cilët edhe këta në bazë normative së re janë subjekt i deklarimit tatimit të ardhurave. Këto janë shifrat. Po unë do dëshiroja të kaloja, do më dilja për te shifrave, edhe pse interesante janë fakti që ne kemi rreth 50.000 të dypunësuar, do të thotë që forca e punës e cila është prezente në treg me siguri e shumë aktive. Pra ndoshta kemi ata pak që janë në treg, janë aktiv. 50.000 të dy punësuar, nuk është shifër indiferente, duke pas parasysh totalin numërit punësuar të Shqipërisë. Për te shifrave, ajo që unë vere, do më thënë nga kjo lloj nisme, vere dy gjëra. Një, mendoj që kjo shënon një gurë 3 kilometrik në kulturën e taksave në Shqipëri, tatimet dhe taksave. Të më thënë, në vitin 2024, shtetit shqiptar, po flasë shtetit shqiptar, nuk për referohem, të më thënë, njërës apo anës tjetët politikës, vendosit meret me individin. Është, të më thënë, është shenjë përparimtare, në fakt. Është, do më thënë, se është edhe me, do më thënë, e delikate, mendoj, por si duket, do më thënë, është pjekur mendimi që mundet dhe ka ardhë koha të merëmi me individin dhe me të ardhurat individuale. A ka ardhur me të vërtet koha për të marrë me individin dhe të ardhurat e ti? Gjithmon ka qënë se ka qënë e parashikuan ligjë. Po? Që gjithmon ka qënë. Unë them po, sepse është e vetë një mënyrë që ose nga të pak të rrugë që shikoj të përfshirjes qytetarve në përsërim politikë. Duhet i djegi dikujt dhe shumë kësa i radhe, do jem nuk jem pak, do jem rrëth 75.000. 75.000 që janë të detyruar të deklarojnë dhe pavarësi se penaliteti është i ullët, do më thënë 3.000 lekë treja për mos deklarim. Pra dhe se ku mos të deklarosh, si do qoftë, penaliteti është i ullët. Pavarësisht se mjetet mundet t'jenë të disponueshme, por nuk besoj se ka një vullnet për të shkuar drejt penalizimeve apo gjuetis. Mendoj që ka një projekt për t'u marrë në tërsi me kulturën e deklarimit individual, do meren me ata loj individës të cilët kanë edhe pjesë në për subjekte tregtare, kështu që mund t'jenë subjekt dividendi, mund t'jenë prona, etjerë, do në bën sens. Po nga anë tjetër është shikoj shumë të rëndësishme dhe se si do reagojnë tashmë qytetarët, se në momentin kur fillon edhe i vjel akoma edhe më po të njëjtëve, se janë po të njëjtit, mendoj që duhet filloj të na djegi edhe të kuptojnë që buxheti i Republikës Shqipërisë është edhe nga xhepi i tyre. E kuptoj. Çfarë synon qeveria me këtë nismë, profesor? Natyrisht duhet parë pak më gjërë, domethënë nuk është thjesht nivel mikro, po edhe makro qeverisë. Qeveria ka disa detyrime në kuadrin e procesit të integrimit në Bashkimin Evropian. Nuk ka një gjë as të pa bëshme dhe as të krejtësisht të re ose të pa njohur, pra këto janë hapa jo më kotë shlëndërin në 2027, pra janë hapa
para prak që qeveria shqiptare ndër të tjera duhet plotësoj ose duhet të jetë paktën gati për sa i përket edhe pjesës së rregullimit, pra nga ana e aspektit të ligjit rregullorëve të akteve, por edhe funksionale. Deklarimi, madje niveli prapë është relativisht i lartë, do të themi, pra në gjithë vendet e Bashkimit Evropian, deklarimi fillon që nga zero. Pra të gjithë shtetasit kanë deklaratën e vetë, më mirë thënë personal, natyrisht personat nën moshë janë prindrit ose personat kujdestari që janë detyruar të bëjnë deklaratën vjetore, është një hap zhvillimi, pa tjetër është një stad i ri, është një stad që ndoshta nuk mund të themi me 100% që është koha e duhur apo jo, por duhet të jemi të saktë dhe të qartë që ndoshta mund mos jetë direkt 2025-a, por është 2025-2027. Ndoshta 2025-a mund të jetë edhe pak vit delikat për faktin që janë zgjedhjet, pra mund të konsiderohet me drejtë që tha zoti Suleman që ka një kosto politike, pra sepse në farë mënyre janë persona që do hynë, por mund të jetë deklaratat e 2025-s që janë të gatshme për vitin 2026. Ajo që është e rëndësishme është që sigurisht këto janë masa afat gjata qeverisë shqiptare, qoftë edhe afat mesme, për të konsideruar një administrim më të mirë fiskal dhe sigurisht masa që përpiqet ose janë atë përpjekën afat gjatë të zvoglimit ose ulljes së shkallës së informalitetit në ekonomi, rritjes së shkallës së transparencës dhe patjetër të përputhshmërisë fiskale, pra që ata që kanë detyrimin për të paguar, pra jo vetëm që duhet të paguajnë, por duhet të paguajnë edhe për aq sa i takon të paguajnë. Kjo është një element. Natyrisht me individin është relativisht më e thjeshtë. Sigurisht, përtej asa që me drejtë zonë Sulemani e tha që synimi nuk është për të penalizuar, pra po se bërë deklaratën ti do paguash. Unë supozoj që është ashtu, se mund të tjetë edhe ashtu. Një gjop që është shumë neglizhente në sasi përsa i përket deklarimit, por ajo vjen me disa masa tjera, pasi qoftë edhe për një detyrim, për një gjop, për një mos deklarim ose mos deklarim të rregullt, shfaqje detyrim pa paguar, ka pasoja tjera, sepse tatimet bllokojnë gjithë llogaritë nëpër banka, pra në farë mënyrë për të gjithë pjesën jo, formale ka kosto ekstra. Ideja në zhvillim të asaj që ta zëmani është qeveria nuk duhet mbetet vetëm me marrjen ose me mbulimin me deklarim të atyre që tashmë janë brenda skemës formale të pagave, por sigurisht kjo mas kontribon për një ekonomi më transparente ose më pak informale, por prapë rënjën e problemit nuk e prek, teknikisht. Nuk e prek rënjën. Nuk shkon tek zvoglimi drastik i informalitetit. A nuk shkon? Pasi individi si individ nuk prodhon informalitet. Individi kush e prodhon informalitetit? Konsumatori si përmarja. Si përmarja. Si përmarja. Por në qovë se si përmarja është plotësisht e fiskalizuar, plotësisht në administrim, në raportim, vetvetiu ajo do t'i paguaj njerëzit, kur themi si përmarë edhe biznesi i vogël, edhe të vetëpunësuarit. Pra, marrim të gjithë aspektin që ka të bëjmë me hipermarje. Pra, nuk është hipermarje vetëm shahat, kompanit e mdha, e tjere, tjere. Ajo është, ndoshta, pjesa më si për ujt, do më thënë, dhe që i intereson më shumë tjetë e fiskalizuar, sësa e pa fiskalizuar. Në rrasë mund të vazhdoj. Po. Do më thënë, ajo ishte deklarata ime hapë se lidhë me këtë temë, po, nuk e zauron, do më thënë, po themi qëndrimin tim lidhe me atë që përshikoj që po ndodhë. Në rrasë të duhet nëzirim konkluzionet po deklarat, duhet ka konkluzionet për të nëzirë, mund të rëndisë ca. Një, ajo që po gjemë të shprehu në strategjina fatmes me 2025-2027, është tërsisht e kundër të asaj që ka bërë dhe ka proklamuar dhe ka propaganduar qeveria nga 2013 dhe në 2024. Qëfar ka thënë 2013-2024 dhe qëfar përkot të një? E gjitha kjo fortun, po themi, e ngritu rreth deklarimit zero, e fashave, e dhe më thënë e të folët në mërë të popullit, në mërë, dhe më thënë e të masat populiste, nuk e ndimua, u e kam thënë gjatë gjithë kohës, vonë kam filluar dalë në për studio televizive, po gjatë gjithë kohës referenit kjo ka qënë. Dhe më thënë, gabojnë, gabuan, që e kuptuan,
në prishjen e kulturës së deklarimit që ishte rënjose me 10 me normën 10%. Norma 10% e kanë qenë fillimet e karrierës time, edhe mbaj mend, domethënë ato lëvizje ato muajt, edhe kuptova se isha ai, po themi huaj, vija nga jashtë, shikoja nga jashtë ambientin kurioz, edhe kur boja 10%, domethënë i shikoja edhe këta biznesmenët që sot na dolën gjithë, po themi jashtëlishëm, që janë kontribuesit më të mëdhej në buxhetin e shtetit, që ne referohemi si të jashtëligjëm që duhen kapur, nuk e di. Këta ishin, domethënë, në mënyrë spontane vinte natyrshëm të paguan 10%, se ishte e pranueshme edhe për, domethënë, nga ana psikologjike. Tani me ndërhyrje nga 10 arritesh me 50%, domethënë ta çosh në 15%, edhe pastaj të bësh ato akrobacitë të elastikut të fashës 0, 5%, pastaj 0, pastaj 15%, pastaj 0, krye konfuzion, krye kulturë mos deklarimi, dhe tani po për të hiqet mbrapsht. Nuk kam që a them, dhe po bën një diçka që unë aq vite sa kam që dalë në për studio e them. Vazhdoj të them që një shtet duhet ketë guximin vendosë një nivel caktuar taksë. Qëfar ndodhi që po të rriqet, sepse përsa ko që ndroj thuaj se një dekad të kjo loj mënyre, tashmë që po të rriqet, qëfar ndodhi? Po është evidente se do më thënë, mas ka që ko është tani fillon e të bënë e budgetet, pra, do në ata fillon e të bënë, shifra nuk gënjen, ke o majtas, o djathas, aty do, pra, e ardhur shpenzime, fillon e kuptonë edhe për zhvilluar planet dhe strategji, ose për të mbuluar shpenzimet, të duen këto të ardhurve, dhe fillon e shikon, ore, jam po këto, si t'ja bëj që t'i rris. Për t'i rritu, duhet që t'i rris është bazën. Ajo është, të më tënë, më e natyrshmja. Pastaj, gjenë arsye, tipit që Europa, po Europa shtu e ka. Në dhe nejemi 20-50% më pak se i takon të ardhurve individuale. Por duhet shikojmë kush është baza këtyre të ardhurve që tatohet në Europë. Individi në Europë përfiton shumë më tepër se ç'përfiton këtu. Tu tatohet më shumë. Po këtu individi shkon tatohet në 23%, tatohet në Suedi 49, nuk e di. Po ç'a ofron shteti aty dhe ç'a ofron këtu? Pra unë them që duhet të kesh guximin ta bësh një ditë si puna kësaj. Të bësh një iniciativë të tillë. Shumë mirë që e bën, thash është zhvillim për shtetin, që ti drejtohesh individit është zhvillim për kulturën fiskale. Por tani besoj se do rritet më tepër presioni tyre ndaj këtij korrupsioni që ne e shikojmë duke, domethënë tash shihet me sy të lirë, korrupsionet të gjitha nivelet, se korrupsion ka lloj-lloj. Ta pyes pak profesorin, do të rritet presioni në këtë lloj forme? Pra kur ti i shkon dhe i dërgon një letër dhe i thua më deklaro pak, rritet presioni? S'ka nevojë deklarohen, me duhet shkohet me letër dhe me shkres, bëhet me akt, janë sistem, këta një njerëz nuk është problemi për të punësuarit. Po. Punësuarit gjithmonë që janë formal, që ka një llogari në bank që u hidhet paga ose ardhura çdo muaj ose një tre muaj sipas rastit. Problemi është e qartë. Mund doja të theke atë pikë me të drejtë që vetë. Tek kjo, po pse do duhet ta deklarojnë këta që e marrin rrogën në bank atëherë? Domethënë, çfarë ndodh me këta? Kjo është duhet të shkojnë ta deklarojnë. Një lloj, më thonë se marketingu politik, pra jemi në rregull me. Jo, mund të ndërhyj këtë, do marr një shembull. Ja ta përfundoj këtë fjalë. Do të them, kjo është diçka pra rrit, si thua atë, sipërfaqen ose ta shoqëratën tavë të deklarimit, jo se nëpërmjet kësaj do bëhet nami duke paguar më shumë. Jo, kam bënë në mendë dohet nami, se efekt mund këtë, se kanë parashikuar strukturët veçantë brenda tatimeve, kështu që planet janë që dohet nami, manovra bëhet fjalë për 70, do më dhënë, për 30 milion euro. 20 milion, dakord, 700 milion nuk janë shtes, nuk mund këtë, 700 milion si që sishin dhe janë. Po ashtuet e të kanë të dëshiruar në fund të reformës, pra. Deklarimi nuk në kuptor, imediatikisht mos pagim më parë dhe unë futje skemë, kjo në është ndryshim pragu pagese. Po duan bëjnë një manovër që të përdojnë një shtes me 10% të tardhurve në fund të 2027. Pra kjo është totali masave, nuk është nuk ka bëjnë masave. Sepse ajo do ketë një ndryshim, kam përshtypjen, që qeveria përveç pjesës deklarimit, pa tjetër, përveç pjesës deklarimit, pra ulljes së stekës deklarimit, tjeni sigur që në bas 2025-ës, efektive, 2026-2027, do ketë pa tjetër ndryshim normave marginale, ose të atyre intervaleve tatimore, më mërtejnë, pa nuk do jenë ato intervalet e famshme 0 deri kaq, do ketë një 0, një prag përjashtimor, por pragjet e tjera,
sigurisht do jenë gjithmonë jo në favor të individit. Jo, nuk ka prajzë të tjera. Po do tjetë në favor të... 15% është, do më thënë, ne nuk i kemi atë pragun me që ju aferu, i rikëthem. Jo, mos e pa hyrë në diskutime teknike, ajo që unë shikoj është ideja, i fusim në gardhë, sa më shumë njerëz që deklarojmë dhe pastaj aty ndryshojmë rregullat e lojës. Siç është ajo që tha zoti Sulejmani. 10 vjet më parë, pra deri në zgjedhjet e 2021, u tha deri në 2029-ën biznesi i vogël zero, 140 milionësh, 100 milionësh, s'ka. Po çfarë ndryshoi? Skaloi 2-3 vjet u ndryshu. Deri në 2027 do zhbëhet i gjithë premtimi. Po çfarë ndryshoi pra që do të zhbëhet? Ndryshoi pse? Ja, të them këtë pikë do e nxjerrja. Qeveria ka të qartë që nuk mund të përfitojë më në mënyrë me Deus Ex Machina, pra me faktor jashtë e ekonomisë, të vëshë shtesë. Të ardhura bum shtesë siç ka ndodhur gjatë dy viteve të fundit që ka ardhur kryesisht si pasojë e abuzivizmit ekstrem që është bërë me çmimet në Shqipëri. Inflacioni, por dhe abuzimi ekstrem që është bërë. Pra, përfituesi kryesor ka qenë qeveria, e kam thënë disa herë dhe them prapë, dhe kushdo që të ishte do të përfitonte përveç pjesës biznesit. Nga viti në vit, duke filluar që nga fundi 2004, po të jeni sigurt 2025, me rënien e fortë i inflacionit dhe të pamundësisë për të rritur më tej çmimet, pa të mallrave të konsumit, qeveria do ketë gjithmonë më pak të ardhurat disponibël, pra të mbledhura nga tatimet direkte dhe indirekte. Vjet e re qanë një rënje e fortë e konsumit brendshëm, që pavarësisht rritjes së fortë të turizmit, këtu mbetet ky nivel konsumi. Pra, qeveria i duhet të identifikoj burime të reja ose të shtrydhë dhe më mirë burimet ekzistuese të ardhurave të saj. Dhe pikërisht ky është një nga elementet, mekanizmat që ndihmon qeverinë, pasi edhe barra e shpenzimeve të qeverisë është rritur në mënyrë të fortë. Pra, rritja e pagës minimale. Po, vinire, asnjëherë nuk është në tavolinë ajo që është prezente në gjithë shtetet e tjera të Evropës, me që dokumenti i mbështetej shteteve të tjera të Evropës. Fakti që të ardhat e larta gjithë Europa i takton shumë të, unë nuk jam dakord, po kam fjalën, nuk mundet se po merrem edhe me brendsinë e dokumentit, kuptojmë çfarë po na transmeton. Në rast i referohesh një sistemi të caktuar, do i referohesh tërësisht atij sistemi. Dhe në rast i referohesh tërësisht atij sistemi. Zotria me drejtë ka, pra nëse themi e marketoj masën, kështu e ka Bashkimi Evropian, atëherë më si standardin e Bashkimit Evropian edhe për cilësinë e shtetit, cilësinë e shkollave. Jo, e kisha fjalën për të korrupsionit, nuk e pra, di për fitimet mbi një farë norme, mbi 10 milionë euro. Rregull me deklarimin tatimor, më bëj dhe rregullin e shtrimit në spital, kujdesi jo, shëndetësor, kujdesi shkollor. Jo, kisha gjë tjetër, kisha më falë, kisha jo, për pjesën e shpenzimeve. Ato me siguri, ato me siguri. Pra nëse po themi një shtet mesatar i Bashkimit Evropian shpenzon 6% për arsimin e buxhetit, mjet dhe ti 6%. Edhe kjo. Shpenzimi që unë të jap 23, 30, 40, 50% të kjo. Kjo kështu e ka BE, është e shpreha kështu e ka BOTA që përdojnë. Kështu e ka BOTA, ose krasohemi direkt me BE, ose me shtetet bashkuar. Shqipëria, mirë është krasohet minimalisht Maqedonia e Veriu dhe Serbia. Po i arritëm këto, kemi shkuar për para. Deri te Bashkimi Evropian është një rrugë. Jo, ne kemi luksin që shumë shtetet Bashkimit Evropian nuk e kanë, domethënë duke qenë se janë shtete aq shumë të mëdha, është e vështirë domethënë të marrësh një ekuilibër midis nivelit të administratës, sasisë taksave dhe nivelit shpenzimeve. Ne jemi një shtet aq shumë i vogël se jemi një ndërmarrje e madhe. Mund dhe ta bësh të vendosësh një ekuilibër, pra të kesh një ide lidhur me shtetin, edhe mund dhe ta bësh. Jemi të vegjël për këtë arsye. Po fakti është që unë nuk shoh në një, domethënë nuk shoh në një ide të qartë lidhur me këtë tipit, sa më shumë zhvillohet teknologjia e informacionit, hiqen sportelet, vazhdon të rritet numri i punësuarve. Më e pakta duhet kishte një. Po ndos sepse ka fushat elektorale mas 6 muajsh. Hapen institucione të reja, kërkojnë njerëz të. Po ja do hapi Ministrinë e Shkencës tani për shembull apo. Atë shumë mirë bën se kelë mbrapa me shkencën. Domethënë na ngelën satelitët rrugë, që na duan janë dy shkencëtarë. Për të kthyer tek ajo, pse nëse dikush e merr rrogën në bank, pse duhet edhe ai të bëjë këtë deklarimin? Po shiko, se do e të kthejmë kësaj. Tamam. Është i njëjti instrument që në përgjithësi pushtetet vendore e kanë përdorur dëndur sa i takon taksës pronës ose të pasurisë. Shiko çfarë ndodh në të shkretat institucione vendore tonat, sa i takon bletë taksave. Po. Besoj se dendur, nuk e di Tiranën, po pjesa tjetër dendur. Domthon, nuk e ka një sistem të tillë, pra bashkia, komuna, nuk e ka një sistem të tillë
për ta mbledhur në mënyrë eficiente taksën e pronës, të nuk e kanë. Edhe në përgjithësi janë shërbyer kështu, kur shkon një subjekt për të regjistruar se do i vijë punojësi bashkisë për taksat, e ka për obligim të çojë ose kontratë ose pronësinë ose kontratën e qeras. Në moment ku i çon një, pra një certifikat pronësie të caktuar, këta zgjedhin edhe e fillojnë e shikojnë, "Ah, po filan, e kemi, shikoj që kanë 1000 metra, pavarësisht ti ke marrë 100." Po këto 1000 metra i kemi sistemi, jo nuk i kemi. Po hajtë e faturojmë, kush është pronari? Okej, kjo është një mënyrë shumë, domethënë shumë, domethënë portative, po e kanë përdorur për të ritardhur atë shumë mënyrë partizanëse vullnetare pa sistem. Një ditë gjë do e përdoren edhe për individët. Sepse këtë e kam kuptuar kur kërkon të bësh modifikimin e deklaratës individuale, nuk e bën dot siç për një subjekt që e gabon, duke plotësuar e gabon. Në përgjithësi, ajo sidoqoftë është një deklaratë tatimore, e cila duhet të ketë vlefshmërinë që brenda 36 periudhave ta modifikosh kur duhet, pa ndihmën e askujt, pa marrëleje nga askënd. Tarë individuale, domthonë deklarimin e tarë individuale në rast se ti e gabon gabimisht, pastaj stop fillon një proces që duhet bën manualisht me inspektorin përkatës. Edhe po të them edhe që ka dhe ca truqe që përpara nuk ishin, domethënë në rast se ku je duke plotësuar atë deklaratën, kot shifrën e fundit nuk ta merr më si përpara, po nuk e kalove me tab, nuk ta merr më si përpara, po ti je regjistro ajo, nuk ta merr, op të ngel puna për të bërë modifikimin, për modifikimin do shkosh tek inspektori që do të më se erdhë. Te nga ato truqet e vogla që keni fatin t'i them sot. Pra po shkrim tek se janë këto filmat amerikan, Death and Taxes thon amerikanët, janë dy gjëra që nuk i shmangen dot. Pra po shkojmë në këtë lloj niveli, le të themi, pra po ndjekim të modelin evropian, gjithë do të deklarohen, nëse bëhet një gabim do shkosh do kesh inspektorin. Dhe a kemi me të vërtet kaq kapacitetet administrative? I kemi tashmë do të me zhvillimin e un këtë lloj hapje e krahasoj me atë të 2010-ën kur u fut sistemi i deklarimit online. Ishte risi, jo vetëm risi, por revolucion. FDP-t, e famshëm. FDP-t, domethënë e kaluam nga një majtë me dorë që shkon këtë ati me tjepër formularë, plëtëso me dorë, ja këthe mrapë që ta majtë në dosje, në një dispozicion të informacionit nga gjitha palët, mungon të vetëm kryzimi i faturave, që ishte i rëndësishëm, kishte vend për abuzim, për mungon të. Kjo ndodhi sot në fiskalizimi që pavarësisht dështimeve është i suksesshëm, sepse subjektet mënyrë vullnetare me ndojën janë përgjigjur, edhe është habisë për një shtetë si puna e Shqipërisë me nivele aq shumë të larta kriminalistike në gjitha fushat e jetës, në këtë aspekt jemi shumë të edukuar. Besoj se, domethënë vjen nga mas vitit 90 apo shteti, po jemi shumë të edukuar. Edhe tashmë i ka edhe këtë instrument që ta bëj. Me siguri është një, domethënë është një po ashtu si thatë ju, për na erdhën amerikanët ose ne vendosëm bëhemi amerikan. S'mundet të them që një përpjekje, sidoqoftë për të rritur deklarimin, për të rritur pagesën e taksës që të them është e gabuar. Jo, nuk është e gabuar. A është në kontekstin e dur, ato janë zgjedhjet e qeverisë dhe kjo është tamam zgjedhje e qeverisë. Edhe mundet të majë përfitimet ose kostot e veta në të ardhmen. E kuptoj, Ministria e Financave, profe, mendon se ulja e pragut të individëve që duhet të dorëzojnë deklaratën e të ardhurave është mas pozitive e cila ndikon në zvoglimin e evazionit si dhe nxit deklarimin e pasurisë. E prodhon këtë efekt? Unë e thash, pak për para, po, prandaj, desha të qeveria e ulë steka, sigurisht kjo steka do kapi edhe ca që deri dje, o, nuk e deklaroni, e ardhur është e lartë, relativisht, pra, në 100.000 lek për një person e ardhur në muaj nuk është pak, pra, është nivel mesatar, po themi, dhe ky nivel mesatar përgjithsisht është brënda sistemi, pra, aktualisht deklarohet, paguan taksa, nuk është se qeveria është thjesht do e referoj si mas pozitive, po nuk është se do ketë në i ndikim, është deklarim. Nuk është ulje pragu pagese. Është si puna e biznesit që e qumë, nga 7 milione, bëmi 100 milion, ose në këtë 100 e ullëm. Dhe tani, në rjetë, bjen në koma... është tjetër gjë, detyrimi për pagesë. Kjo nuk është detyrim pagese. Kjo nuk është... Në qovë se fashat nuk ndryshojnë, pra ato, si thush, intervalet, marginale, taksimit 15%, 10%, 23%, nuk ndryshojnë, kjo zbën asgjë. Thjesht do rrisi numrin dhe volumin e deklaratave, të cilat me teknologjinë aktuale janë plotësisht menaxhueshme, pra ka gjithmonë nevojë për më pak njerëz, si teknologjia bën vetën. Në harkun e 4-5 ditëve vonë ka ndodhur shumë zhvillime teknologjike edhe brenda sistemit të administrimit fiskal.
në Shqipëri unë nuk e shoh problem, jo vetëm për aq, po edhe për shumë më tepër se ka qenë shqiptar fizikisht, domethënë më shumë se 2 milion deklarues nuk mund të kesh. Duke hequr pjesën e pensionistëve që nuk kanë deklarojnë, pjesa tjetër që mbetet është shumë pak. Nuk është ky problemi. A, sigurisht, në fazën e parë, ndoshta në vitin e parë mund të ketë problematika të plotësimit të rregullt dhe korrekt të deklaratës, kjo po që duhet parë me një vëmendje të shtuar nga ana e administratës ose fiskale dhe Ministrisë Financave, po dhe kjo është relativisht... Hiç fare, besoj se më falë që për ndërpres do t'i meka. E thjesht. Nuk është fare ajo, do më thënë, guximi këtu është, edhe besoj mundet shtyën të bëjnë, mendoj që ta lidhin me taksën e pronës. Pra, kjo do jetë. Në moment, pra, individi që rezulton tek një regjistër tashmë elektronike dhe i pronës, dhe prona që rezultojnë atje, duhet çekohen dhe duhet verifikohen me deklarimin që ky individ bën. Ja, jo është në deklarimin e të ardhmë, në ky është koncept tjetër që lidhet me agregimin e të ardhurave. Shqipëria e ka këtë, edhe aktualisht sot, edhe kush deklaron bën agregim. Tatimet llogarisen automatikisht detyrimi. Taksimi pasurisë sigurisht është një pikë tjetër që sigurisht qeveria ose të paktën nuk kam qenë i deklaruar partizan i rishikimit thelpsor të tatimit mbi pasurinë në këmbim të lehtësimit të taksës konsumit. Pra një lloj trade-offi ose kompromisi midis qytetarit thjesht ose konsumator, pra qytetari si konsumator dhe qytetari si zotrues i pasurisë. Pasi çfarë ndodh në Shqipëri? Ka shumë e më shumë para të cilat po hidhen dhe po investohet masivisht në pasurit paluashme, në krim pasurit. Ska zhjit keqe, për kundra zhjit. Êshtë një shenjë e, po themi, zhvillimit dhe avancimit pasurimit shumë mirë, që kemi mundësi dhe individ, kompanit, pasura që investojnë. Por, duhet jetë një sistemi, duhet jetë i drejt, jo i barabar, po i drejt, nga pikpamja e ngarkesës fiskale. Se sa do të vihet ky tatim është çështje për të diskutuar. Qeveria çdo lloj, qeveria nuk ka rëndësi e majt ose e djan Shqipëri, në mënyrë të pashmangshme do shkojë drejt kësaj mase, jo për ta këmbyer me konsumin, pra me lehtësimin e taksimit të konsumit drejt për drejt ose tërthort. Por është një masë që jo vetëm e kanë të tjerët, por është një masë, është një burim goxha i madh pa bërë ndonjë shpenzim të madh. Se nuk është se qeveria do bëjë ndonjë shpenzim të madh për të identifikuar kush i ka këto prona dhe këto pasuri. Pronat, një shtëpi, pallat, ndërtesë, zyra, nuk i fut dot në xhep. Nuk i fshehë do dhe ti marrësh dhe ti ikësh. Pra, në programin 2057, që është një seksion shumë i rëndësishëm, i takon dhe pjesës së rishikimit të taksës pasurisë ose të pronës. Një pjesë shumë e mirë i takon edhe rishikimit të gjitha normat për biznesin, pra të kalojmë këtë pjesë dytë. Ajo do shkojnë në shkëmbë të biznesi, por koncert. Ndalemi në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi në pjesën e dytë për të folur për biznesin. Rikthehemi në këtë pjesë të dytë, kam në studio zotin Sulejmani dhe profesor Mekën, jemi duke folur sa i përket ndryshimeve që do të ndodhin tek tatimet për rrogat. Zotin Sulejmani, e cekët në fund pjesës parë sa i përket biznesit. Në strategji propozohet një skem tjetër taksimi për biznesin e vogël, bazuar mbi të ardhurat dhe duke ju njohur 1% shpenzimesh. E po, kjo është, kjo është për të përcaktuar të gjitha kolegu meta, pra që do vendoset një stek e cila do ullet, mund të kemi prapë këtë 2 milion, këtë 3 milion besoj, që nën të cilën nuk do ketë shumë, kontrolë, do i supozohet një fitimi caktuar, paguaj një ndoshta një normë fikse, vjetore dhe kaq. Minimale. Edhe bën sens kjo. Për pjesën tjetër na thonë që edhe ne profesionistët e lirë që e fituam kushtetuese, po themi, kotu gzut nga ajo se nani këtë tjetrën të shti. Se atë të parën e fituam thjesht sepse norma ishte shumë nuk shpejt. Nuk duhej. Edhe nuk në dha kohën të përgatiteshim. Nuk dha, se një qeveri është e lirë që të bëjë gjithë politikat e veta fiskale. A duhet të jenë qëndrueshme në kohë? Po, a janë që ndryshme? Jo, ku e bazoj këtë? Po, sa e miratuan ligjin për tatimet të ardhurave? Me një normë mundet, ta kishin parashikuar, po themi, ose ti si sillin bashk,
Pse e ndryshojnë kaq shpesh, sepse edhe dhomat e huaja të njëjtën gjë thonë gjithë një. Pse e ndryshoni kaq shpesh? Do në ndimin time? Janë rëmuj me bu, zdin. Zdin? Janë rëmuj. Janë rëmuj. Ka disa duar. Ka, dhe më tënë, unë me ndoj që disa norma, kjo është norma që do të kalojnë nga kryeministri, pra kjo do tjetë vendimare që kalojnë nga kryeministri, taksimi dhe tatimi individve, si është revolucion, dhe më tënë. Jo që ti takson e ke taksu gjithmonë, por të merësh me këtë, është revolucion. Besoj se duhet këtë kalu nga tavolina e ti edhe miratimi, se do e preki me siguri. Kjo e biznesit me siguri preke duhet këtë kalu nga tavolina e ti, sepse do shkeli pikrisht të gjitha premtimet e ti, do më dojmë, do shumë solemne, po nuk më intereson, nuk më erë me këte. Sepse do të zhbëhet gjithka që ishte të thënë e me forë, dhe në 2019, të një subjektet bëjmë plane, miratojmë bugjete, bëjmë plane fatmesme, marrin kredi, se kam parasysh të do më dojmë, nga 0% në 15% është shumë diferencë në strukturën e rezultatet ekonomik. Jo vetëm ajo, po edhe në shtesë, ndjesë, plëcojmë vintë të kësaj. Njoja e shpenzimeve në një nivel të saktuar, si që po bëhet, do bëhet normë. Nga viti 2004, do të deklaro 2005 me këtë normë. Pra, qeveria e humbi betejën thonjza se unë nxitua, por ka fituar betejën më të madhe me profesionistët. Pra, i legjitimoj njojën e shpenzime. Pra, deri këtu, pra ka një shkallë caktuar në për te cilës ti nuk mund të deklarosh shpenzime dhe pjesa tjetër është disponibël për tatim. Pra, ai 15% ose ngarkesa fiskale do të aplikohet mbi diferencën e fitimit që do të rezultojë. Pak a shumë kjo do të jetë e njëta edhe thelbi asaj skeme që qeveria do të vendosi heqjen e këtyre lloj pragjeve përjashtimore në duke dhe në parim sistemi besohet se do të jetë më i thjesht për të menaxhuar, më mirë themi nga ana e administrimit fiskal, sigurisht do të rëndoj barrën tatimore teknikisht dhe praktikisht në biznese dhe automatikisht kjo barrë do të përkthehet në çmime më të rritura për konsumatorin. Dhe përsëri prapë, qeveria do tjetë ajo që do të fitoj diçka më shumë edhe nga kjo rritje. E qëmi që do vitë si pasoj e rritje së ngarkesës fiskale. Pra në duke, qeveria realizon me një gur vret 10 zoqë, tani, jo 1, 2 dhe 3, po 10 zoqë, për një erë, pra fut në një pjatës më të madhe, shumë më tepër biznesë, shumë tepër indi. Ne si qytetarë, e kuptem që qeveria përfiton. Ne si qytetarë përfitojmë që mund temi po i ngjajmë vendeve të bashkimit evropian, po bëhemi qytetarë evropian. Pavarësisht me xhepa më shumë të shpuar dhe më shumë të grisur. Di të them që qytetarët evropian vinë ke ne pikrisht se jemi pak evropianë dhe i pëlqen shumë kjo, edhe kjo liri. Tani, më falë, Zoti Sulejmani, dakord me këtë, por kjo që tha profesori, qytetarët evropian, po të shkosh në Gjermani, po kur kam qenë në München, po themi. 1500 euro e kishte një kasier rrogën. Dhe kur shkoje tek një profesionist i lirë, merte 5, 7, 15, apo 20.000 euro. Pra këto që punën informaticien, kishin rroga super larta. Një ekspert kontabël mund merte shumë më shumë. Një akademik merte shumë më shumë. Tani, kjo akademiku shqiptar që merte 800-700 euro. Ky eksperti kontabël nuk e di se sa merë. Ky profesori që merë shumë më pak se ky profesori në Evropë. Si do bëjmë qytetarë evropian këtë loj rasti me këtë loj mënyre? Shikoj, të shpërove shumë rastin, do më dhëmë. Se? E ekstremizove shumë. Nuk më të bëjmë krasimet kokë për kokë, më mërë të themi të asaj qëfar është pragë varfërie në Gjermani me atë qëfar është pragë varfërie në Shqipëri. Se si do qofë normat relative në ekimi më tullëta. Stadin e vetë, më mirë themi, edhe zhvillimit, edhe, po themi, të varfris e tjerë. Ajo që është e rëndësishme është kjo pjesë. Dakord, se theksi po vjetë shumë të këtë pjesa e hyrë, e marjes parave nga shteti. Po pa kush po i kërkon qeverisë, përgjithshmëri të krau të kjo thash pra kjo do ndihmoj që tjetër pra nuk është vetëm krau i majt tash dhe krau i djathtë kjo do ndihmoj për të filluar ndoshta do vit dita që do protestojmë për taksa edhe që është zhvillimi pra do ngrimi protest për taksa apo sepse jam krejtësisht i bindur që vërtet sistemi do bëhet më i thjesht pra duke hequr këto pragjet 100 milion 100
40 nuk milion. Nuk është punë thjeshtësie. Nuk është kjo rregullohet dhe nga njëan më mirë, un jam pro asaj që tha me Drezon Sulejmani që aplikimi këtyre përjashtimit thatimore, fasha, nxjerrja e biznesit vogël ose e profesionistëve pa taksim, nuk kanë si 29-ta, 25-a etj. Etj. Bëri dëmin më të madh për te gropës që ka krijuar afatgjat në buxhet, dëmin më të madh e bëri në disiplinimin ose prishjen e rregullit ose disiplinës fiskale. Pra, qeveria nuk askush edhe biznesi vogël nuk e kishte problem të paguante 5000 lekë vjetra, më falni, 5000 lekë të reja ose 10000 lekë të reja tatim në muaj, por kjo zero ishte mas ekstreme. Kam frikë se e harroj, kam frikë se e harroj. Domethënë, ne, më fal, asnjë minutë. Ne me vërtet, domethënë, bëhemi teknicien të mirë kur bëjmë llogarinë e fashave. Po mendoj që është rezultat edhe një llogarie tjetër që duhet të kemë bërë në përzyrat e Ministrisë Financave. Më po, mendoni ju që gjithë kjo tam-tam që themi ne që orë nuk shpopullimi, shpopullimi, nuk ka më njerëz, nuk ka më njerëz, konsumi ka rënë, thot ju. Bashkë me konsumi vinë edhe taksat që vilen, edhe me siguri ka rënë këmbana alarmit atje, lidhje me aq sa kanë ngel, pra kemi ngel më pak, kontribuojmë më pak. Shpenzimet shtohen. Këtë se thonë, po i vënë një emër tjetër, i vënë emër pasaj që kishin flamur deri dje, sot domethënë po e linçojnë flamurin. Jo, domethënë se mani men, kur të vdes unë do ndrohet kjo, do ndrohet ajo. Me gjallë një fakt të thjesht, në qofë se mund të shtes, indeksimi i fundit i pensioneve, një rritje mesatare 410 lek, pra rriku 4 euro, po e marim. 4 euro për 657.000 pensionist, i thonë... 28.000. Pra një shpenzim disa miliona euro në muaj, po në 12 muaj është 100 miliona euro. Qeveria nuk e kishe problem të ashtonte edhe 20 euro. Dhe i ka parat, për, se thonë, i ka parat qeveria, ka arktu 500 milion euro më shumë të vit, 300 milion, 400 milion më shumë vit në kaluar, dhe e tjerë. Harrojnë ato që thash. Kjo rritje është vetëm në këto faza ekstreme që ka ndodhur mbas 2022-shit. Për arsye jashtë vullnetit qeverisë. Është nominale, nuk është... është rritje ad hoc. Vetëm për një moment saktuar kohë, ose për një periudhë vitesh të shkurtër. Do shikoni vitin tjetër, që edhe rritja ekonomike nuk do jetë në këto nivele, edhe niveli i inflacionit nuk do jetë në këto nivele, edhe mundësia ose toleranca për të rritur më tej çmimet, natyrisht fitojnë edhe bizneset, po edhe qeveria nuk do jetë në këtë kapacitet. Profesor, ju pra nuk do kemi këtë rritje. Ju thatë pak më herët që kur bëm pyetjen, qeveria do të mfal, duhet bëj llogaritë bën që sot për 3 vite më pas, ku do të shkojë diapazoni i shpenzimeve, çfarë do të mbulojë? Se këto shpenzime rriten vazhdimisht. Duhet vazhdimisht të rris pagat, vazhdimisht të indeksojë pensionet. Po, edhe vazhdimisht mund të janë qindra miliona euro shtesë. E qartë, dhe kërkesa jon për më shumë shërbime rritet dhe kërkesa jon për më shumë. Absolutisht po. Tani çështja është çfarë mund të themi kur kemi një shtet, qeveri, mund t'i vëmë çfarë emri duam, që nga viti në vit bën ndryshime fiskale, i rrëzon gjykata kushtetuese, ndërmer një nismë tjetër, i rrëzon dikush tjetër. Sigurisht kjo rrit vështirësinë të bërit biznes, rrit pasigurinë dhe patjetër përkthehet në kosto për konsumatorin dhe klientin final. Se të gjithë këto lëvizje, gropa, shpenzime, humbje që dalin për llogaritë të reja etj etj, ku do të faturohen? Do të faturohen te klienti final. Biznesi nuk do mbaj humbje. Biznesi mund të mbaj përkohësisht humbje të akomodoj për një periudhë caktuar kohe, një humbje që vjen si pasojë kursit të këmbimit ose një ndryshimi drastik, po themi. Por këtë nuk mund ta bëj për herë, në kuptimin ta bëj çdo vit, pse? Ai ka dalë për fituar. S'ka logjik unë të mbaj një biznes me humbje ose të jem fondacion të punsoj njerëz, punsoj për ose të punoj dhe të menaxhoj biznes për të pagu pagat. Okej, okay, është detyrim ligjor, por nuk e kam qëllim në vetvete që të punoj vetëm për pagat e punojësve. Pra, edhe biznesi në fund ditës pa i parajgjiku fare, do të bëj llogaritë e ti dhe të gjithë to ndryshime nga njëherë edhe të rufeshme, të menjëhershme, pa dhe në kohë për akomodime, për planet afat mesme të paktën, po flasë për planet afat gjata, sigurisht përkthehen në kosto, të cila çfarë bëjnë, ridimensionojnë planet për investime, ridimensionojnë planet për rritje të pagave, ridimensionojnë shpenzimet, e tjera pra, një farë mënyrë e hedhë të tërë si përmarjen,
që nga jo e, që nga të vetë punësuarit deri te korporatat e mëdha e në një kaos, në një situatë pasigurt dhe sigurisht pasiguria shprodhon çmime të larta. Është fare e thjesht. E kuptoj. Zë Sulejmani, Shqipëria arkton në buxhet nga datimet direkte mbi të ardhurat e biznesit dhe të individëve rreth 40 deri në 50% më pak se vendet e Bashkimit Evropian. Sipas Ministrisë së Financave, kjo diferencë lidhet me tre faktorë: normat e ulta tatimore, përjashtimet nga tatimi për bizneset dhe individet, mos raportimi apo nën raportimi. Qëndron kjo analizë që bëjnë financat? Pra, le t'i marrim edhe një herë nga e para, më lexo të parën, lutem dhe të të them. Pra, kemi të parë normat e ulta tatimore. Okej, okay, pra kjo do të thotë që boll me 0% 15% dhe më shpejt akoma. Vazhdoj dyta. Përjashtimet. Sa po thashe të të parë, nuk ka më 0% deri këtu e tjerë, 15% akoma më shpejt. Dhe mos raportimi? Individët bëni gati erdhëm. Kjo, kështu e shikoj. Po vim, të përton shteti, po vjen kë individi, bëu gati se erdhëm. Jo vetëm thjesht individi, po edhe si përmarja. Kjo është masë drejt për, ose synim, objektiv për zvëgjim të evazionit. Pra, futjes brënda rrjetës madhe, më mirë themi deklarimit, jo thjesht deklarimit, po edhe barrës fiskale, për të paguar nga gjithë. Pra gjithë që kanë burime të ardhur, si përmarje, etj. Etj. Jo vetëm që do të shpanë dhe kluvë në deklarimit, si që është bëtë rëndom në pagat, po të qekohen pagat për shëmbull, se kjo është një pikë tjetër e nxehtë, masivisht shqiptarë dalin të punësuar me pagën minimale, që s'është e vërtetë. Masivisht janë derë ka jo fasha në 100.000 lek, dhe më të më bi pagën minimale, dhe sigurisht deklarimi e sjetë shtetin në afër në derës, dërsa masat e tjera do të abenë shtetin të ta hapë, derën dhe të hy brënda shpis. Pra, nuk është problemi, pra, zakonisht, qeveria synon jo një mas, po janë një 20-30 masa, të cilën çfarë bëjnë, mbyllin dyer, dritare, vrimat të qara, që jo vetëm individi, po dhe biznesit të ketë pak ose as pak mundësi të bëj jo vetëm evazion fiskal, por edhe shmangje fiskale. Sepse askush nuk e prek pjesën e shmangjes fiskale, që nuk është shkelje penale, por kontribon në më pak të ardhura që deklarohen, natyrisht këto janë të lejuara, dhe është artë, më mirë të themi, si pagush më pak taksa, çdo shtet e ka, pra nuk mund të themi, edhe Shqipëria ka të pamundur, për te asa që flasim, dhe nuk bën sens që çdo vrim në ekonomi të mbyllet, duhet të ekzistojnë disa valvola shkarkimi, por valvola me mas. Do kemi një emision tjetër vetëm për shmangjen fiskale, dhe do të kemi sërish së bashku. S'është një çuditë gjesh ke strategjia 2026-2028, do prodhojmë një tjetër. Ne flasim me dokumentin aktual. Kënaqësi, zot profesor, kënaqësi. Faleminderit. Kënaqësi. Zotrin, kjo ishte gjithçka për këtë hapësirë informative më të cënë ekonomi. Ju faleminderit.